Përpos virusit SARS-CoV-2 në qarkullimin edhe virozat e stinës që kryesisht kanë prekur të vegjlit. Mjekët thonë se krahasuar me vitet e mëparshme këtë pranverë, ka më pak vizita në spitale dhe shkak sipas tyre është frika nga infektimi me Covid-19. Jo vetëm për pediatrinë, por në çdo institucion shëndetësor që përfshin dhe grup moshat e tjera, frika ka për të vetëm. Shikohet një ulje e numrit të vizitave kundrejt patologjive të tjera. Të gjithë përqendrimi është ke Covidi. Mjekja pediatre Makbule Naipi thot se ngjashmëria e simptomave mes virozave dhe koronavirusit e vështirëson përcaktimin e diagnozës. Dhe ata që na vijnë me shenja të një viroze stinore, nuk mund të themi që është viroze stinore apo është Covid, sepse nuk kemi mjete identifikuese apo ekzaminime plotësuese që të na çojnë një diagnozë të saktë. Ajo këshillon prindërit që nëse konstatojnë shqetësim të fëmijët e tyre, ti drejtohen mjekut dhe jo farmacistit apo informacioneve në internet. Nuk është as Google, as farmacia që vendos diagnozën, është mjeku dhe ekzaminimet që mjeku kërkon për të shkuar në trajtimi që duhet. Se një mos shkuarje tek mjeku të bën të trajtohesh në mënyrë jo të rregull dhe komplikacionet i kesh pak më vonë.